Sot gjithë shqiptarët anëpa festojnë 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Kjo ditë e shënuar e priti edhe këtë vit shtetin sovran dhe demokratik të Kosovës me ploturime dhe festa sapo ka filluar. Politikanë, gazetarë, figura të shquara të artit, skenës dhe televizionit kanë postuar në rrjetet sociale. Mes tyre nuk ishte si të mungonte edhe ai, moderatore së njohur Luana Vjollca, e cila ja ka dedikuar gjithë hapësirën e rrjeteve sociale Kosovës. Ajo ka postuar plot episode nga urimet që ka bërë live në emisionet që ka drejtuar, por në njërin prej tyre një koment as pak i këndshëm ja ka prishur humorin. Në një prej shumë videove të saj që qarkullojnë në rrjet, një komentues shkruan: "Kosova është Serbi." Moderatorja nuk e ka menduar dyer përgjigjen, duke ja kthyer ashtu sikurse po e shohim edhe në këtë foto. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.